Luiz Ejllit po falimenton restorantet. Kjo gjë është bërë ditur ditën e djeshme në Shqipëria Live, ku është treguar se të gjithë ditën e martë dhe ditën e shtunë janë në shtëpitë e tyre për të ndjekur fenomenin Luiz Ejllit dhe kjo gjë ka sjellë që restorantet të kenë fitime shumë të pakta dhe ndër të tjera. Mund të themi gjithashtu se fenomeni Luiz Ejllit, aq sa i dashur është për publikun, mund të themi aq edhe dëm po i bën bizneseve për faktin e vetëm se të gjithë duan të ndjekin atë dhe askush nuk e ka më mendjen tek drekat apo darkat në restorant dhe duan të jenë vetëm përpara televizionit.